Matangardit policve është krye hajduti i kapur në vjedhje. Përball tyre është populli i vjedhur. Unë ju kërkoj ndjes për këtë shkelje të kodit të mikpritjes, por duhet ju siguroj se fëmiu që sa po foli, jo vetëm që nuk i mendon ato që thot, po thjesht nuk di se çfarë thot. Tashme Dirama po bën gati qeverinë e tij të tretë, e në shtator ai kalon në parlament. Do betohet përpara presidentit Meta, pasi gjykata kushtetuese nuk ka dhënë akoma vendimin e saj me kushtetut dhe kryeministri i ri dekretohet nga presidenti. Pra Dirama betohet përpara Metës dhe kabinetit i tij qeveritar. E ndërsa në shtator, opozita do të hyjë e do të hyjë në parlament që në seancën e parë. Por problemi që mbetet në pikpyetje të madhe publike është se a do të kemi një opozitë të fortë në parlament që do të trëndisë qeverinë apo një opozitë që gërshëton debatin në kuvend me popullin në rrugë kundër qeverisë. Nëse mbetet vetëm në parlament, zorse kryeministri Edi Rama do ta ndjejë frikën e përballjes së tij me popullin. Por nëse Partia Demokratike nuk dëshiron të bjerë tek hallkat e elektoratit të saj, duhet të dalë në shesh. E jo më si përpara 3 viteve ku u zhdëp në tru, por nuk dha asnjë dru pushtetit. Opozita e ka jetike për badnje me popullin, pasi edhe tani kanë filluar amëndje dhe paknajsit me popullin opozitar. Por opozita e shtatorit nuk do të jetë më ajo për para 25 prillit. Lëvizja socialiste për integrim nuk do të jetë më në koalicion me Partinë Demokratike. Jo se ka numra deputetësh, por gjithsesi ata do të luajnë që të shkatrojnë Lulcin Bashën, pasi e mendojnë se ishte bashkarkitekti me Ramën që sollën rënjën e LSI-së. Kështu që në shtator, ose më saktë në vjesht, mbetet të shikojmë se çfarë opozite do të kemi. Dhe deri në shtator, të gjitha palët po nxin lëkurën.